Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa ashabihi, wa man wala. Falënderojmë Allahun azza wa jall për të gjitha të mira që na i ka dhënë, elusim Allahun azza wa jall që na bën nga robët e tij falëndërues. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Vëllezëruar, jemi me dersin e emrave të Allahut azza wa jall, emrat e bukur të Allahut te bareka taala dhe përfitimet që ne si musliman duhet të nxjerrim dhe ndikimin e këtyre emrave tek ne. Normalisht e kemi përmend në fillim se do ta ndjekim një rregull të caktuar në këtë emra dhe hala ky rregull është i zbatueshëm, nuk e kemi përfunduar. Andaj emri i radhës është emri i Allahut El-Muhaymin. Sikur se ka në surën El-Hashr, El-Maliku, El-Quddusu, El-Salamu, El-Mu'minu, këtë kemi marrë. El-Muhaymin. El-Muhaymin është emri i Allahut Jalla wa Ala, që është përmend një herë në Kur'an, vetëm surën El-Hashr. Dhe kjo është e mjaftueshme për ta vërtetuar dhe po se Allahu Jalla wa Ala ka këtë emër. Se për këtë kuptimit të emrit të Allahut El-Muhaymin, dietarët kanë disa mendime. Këto mendime nuk janë kundërshtim njëra me tjetrën, por plotësojnë njëra tjetrën. Andaj një grup i dietarëve thonë se emri i Allahut El-Muhaymin është tekstualisht dhe kuptimisht i ngjashëm me emrin Allahut El-Mu'min. Këtë ato që mundon për Allahun emrin Allahut El-Mu'min, mund të themi për emrin Allahut El-Muhaymin. Në aspektin gjuhësor dhe në ndërtimin e kësaj fjale, mund të ketë saktësi kjo fjalë. Ky mendim i ulemave është i ngjashëm me emrin Allahut El-Mu'min. Mirë po, nuk mund me qenë i ngjashëm nga gjitha aspektet, nga se kish më qenë përsëritje pa dobishme. Qysh El-Mu'min, El-Muhaymin, njëjtë veç edhe këta e përmena këto. S'ka në Kur'an shtim. Në fjalë sërdashme kon këtu, po çka ka ashtu Zoti? S'ka kështu. Çdo shkruaj në Kur'an ka kuptimin e vet. Çdo pjesë, çdo fjali, çdo folje, apo është në vendin e vet, e ka vendin e vet, pa ta si shkon mirë me kon. Na për shembull, mundem me thonë në fjalë, edhe me ek gjysmën e fjalëve, opet tjetë e kuptueshme. S'është, jo, tek Allah xhallahu një gjysmë fjalë me ek jetë pa marrë vesh që duhet. Andaj në Kur'an nuk ka gjëra të shtuara, nuk ka përsëritje të padobishme, po ka përsëritje, po nuk janë të padobishme. Janë më rëndësi pse është përsërit, e ka dobinë e vet pse është përsërit. Nga se kudo që është përsërit në formë tjetër, në version tjetër, në kontekst tjetër, që jep pastaj kuptime tjera të rëndësishme. Edhe në këtë rast, emri Allahu Jalla wa Ala El-Muhaymin mund të ketë ngjashmëri të madhe me emrin Allahut El-Mu'min. Mirë, po i ka dallime dhe i ka veçoritë e veta. Kjo është mendimi i parë. Mendimi i dytë i ulema për emrin Allahu Jalla wa Ala El-Muhaymin është se emri Allahut El-Muhaymin është një emër që te ky emër i Allahu Jalla wa Ala mbledhen disa emra të Allahut Azza. Për shembull, është një tërësi kuptimesh, apo që këtë tërësi kuptimesh e bashkan një emrues, ajo është emri Allahut El-Muhaymin. Ndarës këto emra kanë kuptime të veçanta, të posaçme me kuptimet e tyre. Por kur bashkohen nën kuptimin e Allahut, të emrit Allahut El-Muhaymin, apo marrin kuptime të posaçme të huazuara nga vendi i origjinës. Për shembull, është një emër këtu, një emër këtu. Ndarës kanë kuptime të ndryshme. Mirë, po pikë i parit është marrë diçka, pikë i dytë është marrë diçka dhe pikë i tretë është marrë diçka, apo? Dhe marrë nga këto tre emra të Allahu xhallahu ala i ka bashkuar një emër quhet El-Muhaymin. Çka është kjo? Ulemat kur flasin për emrin Allahu xhallahu ala El-Muhaymin, shqip e kanë përkthyr si mbikëqyrës ose mbizotrues. Është e parafort me mbikëqyrës, mirë, po duhet më ushtuar disa kuptime tjera për ta kuptuar më se çka është. Çka është emri Allahut El-Muhaymin. Thash është i përmbledhur ose është i bashkuar prej tre emrave të tjerë të Allahut Azza dhe kuptimeve të tyre të posaçme. E para nën kupton Er-Raqib. Er-Raqib është ai që mbikëqyr dhe ka në kontroll të gjitha fjalë dhe lëvizjet e robët. Nuk ka mundësi me i ik asnjë fjalë, asnjë lëvizje,
asnjë vepër e robëve të jepën, nga se ajo është mbikëqyrja e tyre. Kjo është një kuptim ar-Raqib. E dyta ka thonë ulemat, gjithashtu të plotësohet kuptimi i emrit të Allahut El-Muhejmin me emrin Allah xhallahu ala El-Hafidh, El-Hifdh, i mbikëqyr dhe i ruan. Dhe kjo rutje në kupton dy qëra. I ruan të gjitha ato që ata i veprojnë, nuk harrohet. Ruajtja kuptim të tek ne është memorizim. Këto janë të shënuara dhe këto janë të ruajtura. Apo andaj mbikëqyrja e veprave të robëve, mbikëqyrja e fjalëve të robëve, mbikëqyrja e lëvizjeve të robëve, mbikëqyrja e kuptimeve të robëve, mbikëqyrja e besimeve të robëve, këtë çka ka rob, mbikëqyrja e tyre, përcjellja e tyre dhe rrugëja e tyre kësaj, apo është pjesë e emrit të Allahut El-Muhejmin. Dhe gjithashtu kam përmendur ulemat se edhe gjithashtu ka hisen këtë emër, gjithashtu edhe emri i Allahut Esh-Shahid, dëshmitar. Andaj mbikëqyr, kontrollon, ruan dhe dëshmon për to se çështot është çish ka ndodhur ato. Këto tri kuptime i përmbledh vetën e vet emri Allahut El-Muhejmin. Kur të marrim emrin Allahut El-Hafidh ndarës, ka kuptime të tjera që janë të përmbledhur tek emri El-Hafidh, që ndoshta nuk janë këtu tek emri Allahut El-Muhejmin. Mirë po, nga secili nga ky emër është marrë diçka për ta sqaruar më drejt emrin Allahut El-Muhejmin. Prandaj Allahu Jalla wa Ala në surën Al-Mujadala, në ajetin e 6, thot: "Yawma yab'athuhumullahu fayunabbi'uhum bima 'amilu. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Wallahu ala kulli shay'in shahid." A dit Allahu Jalla wa Ala i ringjall për ti lajmëruar ata për atë çfarë kanë bërë. Kjo është çfarë do ndodh. Pastaj është një pjesë e emrit të Allahut El-Muhejmin. Ahsahu Allah. Ahsahu Allah, Allahu Jalla wa Ala e ka ruajtur, e ka përmbledhur, apo ndërsa ata e kanë harruar. Unesu, njerëz harrojnë veprat e tyre, jo të tjerë. Harron, çka ka bëu, harron, çka ka fol, harron ku kon, harron. Unesu. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allahu është dëshmitar i çdo gjë. Prandaj dëshmia e Allahu Jalla wa Ala për veprat e robëve të tij, për fjalët e tyre është pjesë e emrit Allahu Jalla wa Ala El-Muhejmin. Gjithashtu disa peditor kur kanë folur për emrin Allahut El-Muhejmin ka thënë se mbikëqyrja nënkupton edhe furnizimin e robëve dhe shpërblimin e tyre. Do të Allahu Jalla Jalaluhu është ai që din çka i duhet çdo krijese. Dhe krahas kësaj që din çka i duhet çdo krijese, Allahu Jalla Jalaluhu ka fuqi dhe mundësi mi ia dhon çdo krijesë ato që i duhet. Dhe krahas kësaj që Allah ka mundësi mi ia dhon çdo krijesë atë që i duhet, apo këtë mund ta bën në vazhdimsi pa u rrezikuar nga dikush tjetër. Dhe këto tri kuptime nuk mund kurrë të përmbledhen tek asnjë krijesë. Mund të jetë njëna, apo relativisht, por mungon e dyta. Për shembull, a ka mundësi çdo kush që din që një fukare edhe minimu? S'ka mundësi. Nuk ka mundësi. Ai ka mundësi me pas dije, po nuk ka mundësi me pas mundësi gjithë me ndihmu. Po vlen kuptimin e ndihmës, mund me sjell shembull edhe aspekte tjera. A ka mundësi çdo kush që ka mundësi me bëu diçka, edhe din krejt çka duhet me bëu? Nuk din. Andaj ose i mungon dija, ose i mungon mundësia. Po ka mundësi relativisht, po them, përsëri me pas dyja të bashkë, për shembull, në kohë caktuar, edhe din edhe ka mundësi. Mi pa ka mundësi gjithmonë me konë që shtot? Jo. Nesër vjen opozita ardhën. Nesër vjen në i val e caktume e trendit caktume biznesit, ati i bjen poshtë, s'ka mo. Apo? Nëse Allahu Jalla wa Ala emri ti Muhejmin është një garantues për këto trija. Apo? Se Allahu din saktësisht çka i vjen çdo kujt prej neve. Dhe kjo është pjesë e emrit të tij El-Alim. Dhe gjithashtu duke pas parasysh se din çdo gjë që neve na duhet, dhe është në dobit ton, ka mundësi çdo kujt më dhon dobinë vet. Prandaj kur të mungon diçka dhe nuk e ki, apo dije se Allahu e din që se ki. Apo dije se mund me ta dhon, sot ta nap se s'ka, apo mirë po, edhe gjithashtu po përpara, edhe pa t'jap, se në vazhdimsi në kontinuitet s'ka ndru kur gjë, por megjithatë e bën këtë në bazë një urësie të caktuar nga se emri i tij El-Muhejmin e mëson këtë. A kuptuat? Emri i tij El-Muhejmin në disa raste mund të jetë mbikëqyrje, dhe kjo mbikëqyrje është nën kupton dijen, mundësinë dhe vazhdimsinë. Mund të jetë gjithashtu
do të ruajtja, dhe ruajtja është me trujt nga e keqja, me trujt nga ato që të bëjnë dëm, por edhe me i rujt shënimet e tuja. Edhe kjo rujtje që përfshihet në emrin Allah xhallahu ala el-Muhaymin, dhe gjithashtu edhe e shahid është dëshmitari i keq saj që ti të ka dhënë, ti ke pas nevojë, ti e ke vepruar, ti e ke thonë, Allah xhallahu ala është dëshmitari tërë kësaj edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Prandaj kur flasim për ndikimet e këtij emri, do të shohim se Allahu xhallahu ala nga urtësia e tij dhe nga mirësia e tij dhe nga mëshira e tij, subhanallahu i ka informuar robët e vet se ai është el-Muhaymin. El-Muhaymin që gjithashtu edhe në këtë aspekt robët e Allahu xhallahu ala të jenë të qetë, të jenë të sigurt në raport me ato që janë duke i ofruar asaj tek Allahu xhallahu ala. Sigur se kemi thënë te kamni Allahu el-Mu'min, edhe es-Salam, edhe el-Quddus. Pa gjitha këtu emra që për të shikoj, vëllazëruar, se si s'la për këtu emrave, përmban mbi në vetë një dozë caktuar të qetësisë, të rahatisë. Prandaj kur ke këto grumbullon, e shkaktoi një zemër që quhet ai që ka në surën Ibrahim. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Qulub mutma'inna. Zemra qeta. Si të përmend Allahu xhallahu ala qetësohen apo? Nuk është kjo qetësohen Allah u qetësova. Qetësohesh shumë e gukja. Apo po grumbullimi i kuptimeve të caktuara dhe njohja Allahu xhallahu ala me këto kuptime, kur gjitha këto vëshojnë zemër, bëjnë që kur të përmend Allahu xhallahu ala, zemra mu qetësu përballë çdo rreziku, përballë çdo gjendje kritike, përballë çdo shqetësimi, qetësohet zemra e këtij besimtari. Nga se po përmend dikush që unë e njoh se është es-Salam, po përmend dikush që është el-Mu'min, apo do ne kam një marrëveshje, po paguna pra. Po përmend dikush që është el-Muhaymin, ai e din që mund vjen. Edhe ka mundsi, prandaj gjitha këtu thash e kanë një rol caktuar për me e formu një zemër të qetë në përmendjen e Allahu xhallahu ala, të qetë në tekalimin e sprovave dhe sfidave, të qetë në adhurimin e Allahut, në përmendjen e tij e kështu me radhë, sikur thash e ka përmendur Allahu xhallahu ala duke thënë ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Nga se para se ka thonë ata të cilët besimtarët i dha dhukir Allah, kur përmend Allah xhallahu ala, qetësohen zemrat. Kjo gjendje praktike aty. Ela bi dhikr normal që me përmend Allah qetësohen zemrat apo. E ka vërtetuar se është normale që këtu ne më qetësojmë zemrat me përmend Allah xhallahu ala. Andaj nuk është gjendje normale ekzistimi i imanit në zemër edhe mos qetësimi i kësaj zemre kur Allah përmendet. Është gjendje e jashtëzakonshme. Je në luftë. Apo je në luftë hala. Është gjendje e jashtëzakonshme te ti. Është dashur mu qetësu zemra kur Allah xhallahu përmend apo. Në çfarë lloj situate? Para çfarë lloj krize që je, duhet më qetësu zemra. Nëse nuk qetësohet, është një gjendje jashtëzakonshme, nuk është normal kjo. Nuk është normal nga se Allah po ela, finire, normal është kjo punë. Çapo thosë po domethënë ti, pse po çuditësh që aty nuk qetëson zemrat kur Allah përmend? Po normal është. Ta din kënd ke besu. A din ti zemrën tënde pushtet kujt e ke bëu atë? Kanë ke vendosur në zemrën tënde? Allahu na zgjala. Prandaj grumbullimi këtyre kuptimeve dhe plotësimi i kuptimeve sikur se këtë të kaluar njëra me tjetrën, padyshim se bën që muslimani ta fiton një zemër të shumë kërkuar që quhet qalbul mutmain, zemër e qetë në adhurimin e Allahut xhallahu ala, që pushon në hijen e përmendjes së Allahut azza wa jall. Dhe gjithashtu para vdekjes e përcjell ky pushim, nuk shqetësohet, qase ja ayyatuha an-nafsul mutmainna. O ti shpirti i qetë, ti barci zemrës së qetë, del tash afton, apo ti qetë në kënaqësinë e Allahut azza wa jall, në falën e Allahut xhallahu ala, dhe gjithashtu la khaufun alehim wala hum yahzanun, e në ahiret qetë, s'ka për ta frik, panik, dëshpërim, s'ka. Qetësia i përcjell gjitha stacionet e jetës së tyre. Andaj sikur se thotë Ibn Qayyim rahimullah për ajetin në fund të surës Al-Infitar, idha as-sama'u infatarat, thot innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim. Thot më të vërtet ebrart, njerëz të devotshëm, njerëz të mirë janë në mirësi dhe begati, ndërsa kriminalët dhe mëkatarët janë në dënim dhe shqetësim të vazhdueshëm. Thot Ibn Qayyim rahimullah, kjo nuk është vetëm për ahiret. Apo mirë po. Ky lëmrim i Allahut azza wa jall, se një grup i njerëzve është mirësi e qetësi, nuk kupton se ata në të gjitha fazat e jetës janë qetësi dhe mirësi, edhe në dunja, edhe në vdekje, edhe në berzakh, edhe në ahiret, dhe në xhenet. Fakti që Allahu thotë innal fujjara la fi jahim,
se fuxharët, kriminalet, mëkatarët janë jetë vështirë, janë në xhehenem, janë zjarr, janë siklet. Nuk kupton se janë vetëm në ahiret kështu. Ja, ata janë çashtu në siklet, këtë dunja çashtu në siklet, në vdekje çashtu në barzakh janë, çashtu në ahiret kur gazepi e sikletit u heket apo. Veç ndron forma aty dhe ngjyra aty atë. Prandaj njëri edhe në bazë të gjendjes së tij shpirtërore në këtë dunja mundet deri diku me prognozuar se nëse çështu vazhdon, çu shkon me komponent i masdekës apo. Nëse qetësia e sjell qetësinë, apo pushimi e sjell pushimin, kuptim të adhurimit të Allahut xhallahu ala. Po gjithashtu edhe shqetësimi, sikletje, gazepi e sjell gazepin apo. Çashtu njëri kur rahat zbot as tuas atje. S'po them kuptim fizik dhe thjesht se sproti ndryshme, po vlen kuptimin e brendshëm. Prandaj, sikur se ka thonë disa pesëlevit, ka thonë të sprovuarit janë ata që bëjnë mëkate edhe nëse janë të shëndetshëm për jashtë. Ndërsa të shëndosh apo dhe të kursyr janë ata që janë të nështruar Allah xhallahu ala edhe nëse i kanë kapluar të gjitha sprovat për jashtë. Nuk shikohet çështja me për jashtë kund që ka rrok, por shikohet me gjendet të brendshme në raport me Allahun xhallahu ala. Andaj këtu për lidhje të emrit Allahut El Muheimin kam për të sjellën këtë qetësie, këtë lerahatie që ne po e kërkojmë. Ndërsa Imam Ghazali rahimullah gjithashtu edhe ai sjell një kuptim interesant para afër me këtë që kemi më tani me disa detaje të rëndësishme kur flet për emrin Allahut El Muheimin. Thot ma'nahu fi haqqi Allah azza wa jall, kuptimi i këtij emri në raport me Allahun xhallahu ala është se Allahu është el qaim ala khalqihi, është mbikëqyrës dhe kujdestar i ndaj krijesave të tij bi amalim, me veprat e tyre, me furnizimin e tyre dhe bi ajalihim, edhe me përfundimin dhe skadimin e jetës këtë botë. Andaj Allahu xhallahu ala e mbikëqyr afatin e çdo njeriu që do të më dalë në këtë botë. Por edhe mbikëqyr dhe kujdes për afatin e njeriu që do të më dalë nga kjo botë. Nuk del askush në këtë botë pa lejen e tij dhe nuk hen askush në këtë botë pa lejen e tij. Atë kjo është një kuptim i emrit të Allahut El Muheimin. Thot sa i përket mbikëqyrjes së Allahut azza wa jall ndaj veprave të robëve të tij, kjo ndodh thot me dijen e tij. Nëse i përket kujdesit apo të ruajtjes, kjo ndodh me hifdhin e tij, me ruajtjen e tij. Ndërsa sa i përket asaj çfarë do ndodh nesër, ndodh me emrin e Allahut Ash-Shahid, që Allahu xhallahu është dëshmitar për çdo sen që bojnë robët e tij. Dhe krahas kësaj Allahu xhallahu është El-Qadir, apo është i gjithmundshëm. Apo që mbikëqyr në momentin kur Allahu e din se filonin duhet me e marr Allahu xhallahu ala. Nuk bën të presën pak sot hin këtë rrugë, këtu më tërë, tani këtu mundum këtu s'ka tek Allahu kësi plane, apo natës e ditës s'bën kësi plane atë. Apo ai e mbikëqyr çdo kan. Prandaj edhe e ka përmend Allahu xhallahu ala në sa raste përballë mujriminëve, përballë kriminalëve, apo wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Mos e paramendoni kur ju Allah xhallahu që është i hutum, unë zonë dikun tjetër, ghafil, apo s'është ka dinë që apo bëvakia, apo ndaj asaj që po bëjmë pa zullumçart apo. Jo, e din shumë mirë. Allahu xhallahu i ka kontroll. Allahu xhallahu i ka përcjellje. Allahu xhallahu i ka vëzhgim, i ka mbikëqyrje të gjithë çka po bëjnë. Mirë, po sikur të ka thënë pejgamberi, inna Allaha la yumhilu lidh-dhalim hatta idha akhadha lam yuflithu. Allahu xhallahu ala i jap afat zullumçarit. Ja, pa fat, për arsye të caktuara, për urtësi të caktuara. Hatta idha akhadha, kur të kap, lam yuflithu, s'ka mundësi me ik. Kjo s'ka mundësi me ik. S'e kupton dikush me pa kap përpara i kishika? Jo me ik pe dorës me kap. Jo, po s'ka mundësi me ik me arsye. Apo, s'ka arsye kështu bo tauba, kështu bo. Allahu shikoj rahmet Allah xhallahu edhe afatizimin e zullumçarit që e bën që më ushtir krejt arsye që kodër i amul qiyame krejt kumprit. Po s'u prish jarb, sa po do me të prit. Të kumprit. Po edhe këtë e keni. Këtë gjithë ja kam shël rrugt apo? Andaj disa zullumçar shto zullumit në këtë dunjë, gazet Allahu xhallahu ala i afatizon për dobi edhe tyne individuale, për dobi të robët vet. Nëse zullumi i tij apo shkakton që do njerëz i merr Allahu shahida, mos me kon ai çdo me dek në krevat, apo çohet pesh ai atje, çon këta me refuzu, mos më pranu, apo i merr Allahu alhamdulillah
shpërblihet dikush apo. Liyattakhidha minkum shuhada. Allah thotë liyattakhidh. Kjo fjala liyattakhidh apo ka një kuptim të posaçëm në vesh kush e kupton si arabisht apo. Liyattakhidh me marr, po nuk ka çështë me i kap apo. Apo liyattakhidh me përzgjedh. Dikush të pejmati është të lip në fashë llok apo se e çon Allah zullumçarin për me marr Allah këtë shehda. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimullah, grandëra thotë Allahu xhallahu ala yahriqu qaryatan. Këtë një vendbanim e djeg, që do çka po kia apo thot li yastafi min ibadihi shuhada, me zgjedh për ty në shahida apo. Haja bën këtë punë, se me shpërblyen njerëzit. Ata të tjerë që shin kush ida, ata s'kan pas lazëm as me rnu mo hiç. Ato që ka pas afat me hongër me pije ke hongër. Prandaj dikujt Allahu xhallahu ala ja zgjat afatin e jetës. Pse po bën zullum? Hala se ka harçit ato që ka caktuar me hongër apo. Nëse bën Allahu zullum apo. Duhesh me hongër që ta tani mec. Ma se si e të mitë për kush e pas mongre me pi, po presë me kafshat në mëram, si të hangsh, e merë Allah Gjallahu Ala. Dikon të tërë Allah Gjallahu Ala, apo, e qënë këta për më ndodhë kjo. Prandaj, subhanallah, si ndodhë që Allah Gjallahu Ala e qënë dikon, e afatizon dikon, bod një problem atje që këta këtu me fitu, që ta këtu bon me, thash, mbikëshyrë në Allah Gjallahu Ala, sa aje din situatën, dhe ka mundësi dhe ka fuqi dhe ka dije, që çdo sen me qunë vendin e vetëm. Është interesant që disa dietar kur kanë folur për emrin Allahut El Muheimin e kanë përmendur edhe tek çështja edhe e disa ngjarjeve që në aspekt në jashtë mund me komponeve të lodhshme apo ose të parësyshme, mi po subhanallah ai që mbikëqyr situatën që din pas asaj që dim na e kurrizon me ursi mahnica. E kanë përmendur një rast që në Buhari dhe Muslim. E pse rastin kur të ngan ndoshta deri në fund s'duket që ka bëmë këtë, po fundi thash i jap kuptim pse është përmendur. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka qenë në një për luftave, nga zakonisht në udhimet e tij ka marrë dikon pigrava apo. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këtë udhim ka pas Aishën radhiyallahu taala anha. Aisha ka qenë në më e re ka qenë. Që ta dhe veprimet i ka pas si vajza e ka lut me kukulla, ka bu gruaja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe ka ndodhur që me një luftë, me një betejë, me një udhim pejgamberi sa Aisha i ka hub hallalja, rrethoria dorës i ka hub. E këtë rrethoria ka pas e ka marr pi motra sa Esma bint Abi Bekr. Ka marr pi Esmas huazema. Tha u shqetësu shumë kur herë ka hub hallalja. Tash para ndaj njëri i shtetit ata i ka problem me vahi, ka probleme me njerëz që duhet me luftu me ta Medinë munafika po presën, kjo për shkak janë kohë për hallalla. Gruaja ti. Njerëz sa ka hub hallalla apo. Edhe për në spithot tash, apo ato çka kish di çdo kush, pe edhe kish me mjeshtri, kish drejt mirë çdo kush për muslimanëve, po i ka dhënë rregull apo. Ka urnu ushtrin më qumi alib halallën Aishës apo. Ata kanë pas plan ka qenë me ecma tutje me shku te uji, për me nxon namazin, edhe për me pi ushtria ujë. Tash para më sa është uji i rëndësishëm për ushtrinë apo. E ka vënë pejgamberi sa ushtrinë për me lip halallën. Kjo është hadith në Buhari dhe Muslim apo. Edhe duke e lip ujin, duke e lip halallën, s'ka mund me gjithë, jënë vënu. Edhe jënë metë pa uj. Edhe disa kanë thonë për njerë, kanë për një halallë me të pa uj. Se në majhështë, jënë shqetsua, në të kuptim, pa halallë ja bujmë dhejtë. Edhe, ka arë kua namazit s'ka uj. Po këtë kjo me urëci është, neve në do këtë si zhvillim, pa interesant për një halallë, mirë po aj që është duke e vëzhgu, ai që është të mësu këtë rasul me bëu kështu, ha ka një qëllim dikun tjetër që ti si të e marrë vesh atë. Edhe kur e met pa ujë, më çfarë më të rabdes? Namazi është më fal, ka në ardh ajet e tejmumit atë. Lehtësimi pi Allah xhallahu ala. Kur e kanë kuptuar sapse që to konursia, apo kanë thonë, s'është kjo bereqeti i parë juve familja Abu Bekrit atë. Shumë bereqet na keni sjellur, që edhe një bereqet na prut atë. Tanë që kanë lëviz devën i karo, halal në deve i karo. Ai që kon mi deve, i ka shit në deve ora. Si u quh devja, halal e kon në deve atë. Po se kon qëllimi i kësaj atë. Ama qëllimi ka qenë që një grumbull mësimi është mirë në pikë kësaj atë. Apo e para, shiko emaneti lëviz ushtri. Apo e ka marrë emanet, po halal a është emaneti muslimanit atë. Duhet më qunë vend. Ka na pritoj me lipa ndu dërgana sirr ma bë halal. Jo s'ka, duhet më luaj maksimalisht me aqçun njëri në vend emanetin se e ke marrë emanet. Andaj emanet ka qenë halal e Esmas, urësia ka qenë që këtë më luaj. A përshë që duhet më luaj për emanetin e dikujt apo. Se është hak i huaj,
A është halhalle, sa halhalle, kushton 1 euro 50 cent, kjo s'e mend si për ty. E rëndësishme është haku i dikut me këtu në vend aftën. Ne shikoj çfarë mësimi këtë ushtrisë ka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E dyta, apo që me tregu pozitën e gruas. Edhe me respektu ndjenjën e saj. Ty si komandant s'bën përshtypje ti në plom pas në push, ti diku në kallzam, halhalle, po për ty ti je në botë tjetër, apo po fakti që ti je në botë tjetër, zëmon që duhet më janë në botën diku tjetër. Kanë në botë e fëmijëve është diçka tjetër, e bota e fëmijëve nuk kupton krizën globale ekonomike, as kupton ajo. Ai do në lodër. Ai bota e tij që të lip. Bota e gruas e lip diçka tjetër. Andaj musliman duhet të mundu që përballë çdo kujt që është me komuniku me botën e tij nga bota e tij, jo nga bota vet. Se nga bota e gjerë se e din se edhe Allahu xhallahu ala nganjëherë me komuniku me to me do bota, botë po lën për ta. Për sa duke i mëshiruar ata, shpresoj që Allahu më mëshiroj ata. Sigurisht se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur kërkon për ne që ti jemi të mëshirshëm, ti jemi të kujdesshëm ndaj dobëve ton. Të dobët janë gratë, fëmijët, pleqt. Pse? Kan inma tunsaruna bi du'afaikum. Ndihma pe Allahu që ju vjen. Mos kujtoni që pse jeni burrat mirë fal. Po në klith e nonës për fëmijën e vet, apo në dhimbt vaj i fëmijës i dham koma që plagos, në diçka Allahu që ndihmën e vet. Ana ka shpesh ndihmoni për shkak këtyre apo. Prandaj ndihma dhe respekti atyre nuk është diçka që musliman duhet me neglizhuar. Pa e bëdhmon që nga njerë Allah xhallahu ala përcakton disa rregulla, apo se është mbikëqyrës, ai është e krejt situatën, fillimin, mesin, fundin, përfundimin, këtë çka ka. Do të na shojmë as fillimin. Na duket që është kjo me kon këtë. Ti ngoje, sikur se kemi sigurisht. Ajo është el muhejmin. Andaj ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai që kujdeset për një të vej ose për jetim, u kujdes. Ai që jesa, për shembull, pigru e vej ka nevojë certifikat lidhës me nxirrat për fëmijën e vet. Për shembull, certifikat. Do të më ngojt atje, më shku atje, më marr atje. Do sa hata apo ai 5 gjysë krezuan për certifikat çfarë? Kur'an, me krasu këto. Ti duket që s'është kjo e rëndësishme. Thot pejgamberi sa thot es-sa'i 'ala al-armala. Ai që vrapon me akuj punë një të veje i ngjan atij që është apo ta natën duke u fal dhe ta ditën duke agjëruar. On ti llogarit sot vraposh me akuj një punë të veje ose një jetimi, mos e konë se të hub vakt në komunikacion të prit, çau meta apo miku, jo, tan kohën që je duke i shërbyer dikujt, ti e konsideron se je tu ngjinu. Apo je tu fal namaz natë. Se na nuk jem ata që na ja përcaktojmë vlerën e adhurimit vapta. Mu qysh kjo, na jem ata. Ai që po shpresojmë që komo na shpërbly, ai ka vlerësuar këtë adhurim me kështu. Prandaj edhe këtu pejgamberi ka më mësuar se dobia dhe angazhimi dhe shërbimi që u bëm njerëzve më dopt, që kanë nevojë për shërbimin ton, mund të jetë shpesh herë më dobishme, më shpërblyeshme se shumë adhurime që ti i bën tuaj individuale me fuqinë tonë dhe me vullnetin dhe ambiciet e tuaja. Andaj kush na ka mësuar? El muhejmin. Ai ka ditë me pa ditë sahabe çera, ngani bani duhet të procedurë mu ka përsy 3 sahat, çfarë duhet apo në procedurë mu ka përsy se mas e procedurë temumi komo bu halal. Me dhej, ku t'jeni? Jo 3 sahat. Na për çat lesim animo arab. Që ka pas problem ujin, se ka pas ata çeshme çdo 10 metra. Pa ani çfarë lecimi ku para sa temumi apo. Shumë lecim ka qenë temumi për ta. Ka se kanë pas krizë reale për ujë. E sa kanë pas ata udhime, sa në përshkëtina, një rreziku, ose me pi ujt, me marr jetën ose me marr abdes me ta mula. Kur ka temumi, çuçi edhe hiç bën pa ula veç marr tema, ban me marr ban. Atëherë kjo ka qenë lecim shumë i madh. Edhe kur e kanë kuptuar se janë lodh për lecim tillë, ajo lodhe për ta ka qenë tërësisht një pushim i madh apo. Me pa kur e kupton ti kët në hijen e Amtallat el-Muhejmin, ai që vëzhgon për cell, ai din kur ja merr shpirtin këtij, din kur ja thën qafën këtij, din kur e lin këto, din kur e fiton këtë, din ai se i kanë vëzhgim, këtë i ka para veti, këtë i din Allahu xhallahu xhelaluhu. Dhe fakti që e din çfarë po bën filoni, sa është i mirë filoni që ai një ngrohtë, sa po mundu ta, din Allahu xhallahu kur duhet ti më ngritë emrin, din Allahu kur duhet ti më aluaj, i din Allahu gjithë këto. Se fakti që e din, edhe është i mundshëm. Ka fuqi, ka mundësi Allahu xhallahu ala me bërkat. Dhe këtë e bën vazhdimisht. Nga njëri për shembull, shejtani bën vezvese që njëri mos e pas mundësi me përfitu nga shembujt e të së kaluarës. Lezon për faraonin, tonat fuqi Allah e ka gjuajtur, po këtë ditë ja ka gjuajtur, po ja kon dikur atëherë, po sot çat ditë e gjun. Çato sot njëti ditë e gjun. Se ka rreziku pushtetin i kur që hiç,
Sa është El Muhejmin, aja është mbikëqyrës, mbizotnues, aja ka çdo gjë në dorën e tij, ndjen e tij, fuqinë e tij. Kur don ai, çysh don ai. Andaj këto kuptime gërshëtohen dhe përmbledhen tek emri Allahu xhallahu ala El Muhejmin. Kur jemi tek emri Allahut El Muhejmin, Allahu xhallahu ala me këtë emër e ka emërtuar edhe librin e tij. Kur'anin e ka quajtur Allahu xhallahu ala Muhejmin. Sikurse ka përmend Allahu xhalla xhelaluhu në surën Al-Maida në ajetin 48, Allahu xhalla wala thot: "Wa anzalna ilayka al-kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi wa muhaiminan alayhi fahkum baynahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq." Thot Allahu xhalla wala: "Ne ta kemi zbritur ty librin i cili është vërtetues i librit që kanë para ty." Kurani vërteton Tevratin, vërteton Kurani pejgamberllokun e Isaut, e Musaut, e Nuhit, apo vërteton wa muhaiminan alayhi. Krahasi është vërtetues, është muhaimin. Dhe kjo është një argument apo se fjala mu'min dhe muhaimin kanë dallim. Se musaddiqan, vërtetues kemi thonë, atje është musaddiq është një pikë mu'min. Dhe këtu ka me kuptim të shtuar muhaimin që nuk kupton bizotnues i ke librave të tjera. I vërteton po, e tani është më i natë. Tani ajet, pushteti i tij, pushteti i Kuranit mbetet, këto të tjera mbeten të deroguara. Asnjë ajet i Tevratit, edhe nëse i bindën me sened Buhari pe Buhari, Muslim pe Muslim, te Musa alayhis salam, çështu të kon Tevrati, themi Allah është probleft se çështu thot Kurani apo. Apo çort, hiç muhaimin, Allah ka muhaimin, është bizotust. Nëse kem problem se po nuk dihet saksia, po edhe nuk di saksia, sakt çështu fjalë për çështu kon çështu. Në Injil çështu kon Isa alayhis salam, çështu pse ka vënë, çështu kon. Ai ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. O khri puna, ka parandu dillit i natë. Allahu akbar. Çfarë ndrimit e Allahu xhallahu ala. Këto so libra ka qenë. So fletushka ka qenë, Kurani është mikejt apo. Allah e ka thënë Muhaimin. Me emrin e tij El Muhaimin e ka thënë librin e tij Muhaimin. Me kuptimet e lart përmendura që i përmendëm. Andaj vëllai nderuar, edhe gjatë shëllimit të kuptimit të emrit Allahut El Muhaimin, pa të mundësi që edhe spaku përvërsisht edhe me nxjerr disa prej ndikimeve që duhet me i lënë në zemrën tonë, veprat tona, në gjuhën tonë emrin Allahut El Muhaimin. Po i përmbledhëm për fund me pas më të qartë. E para që duhet me lënë për gjuhën me emrin Allahut El Muhaimin, cila është dijet. Dashuria ndaj Allahut xhallahu. Ka kupton se i din me sekond kur duhet me myt Bashar Asadin. E din, se mos i gale, ka ndoraj. E din që kur të merr, kënaqesh apo. Cilin për njerëzve mi thon për shembull apo, çysh kishte pas shef për shembull me përfundu Gaddafi, asnjë për neve s'kishte thonë çështu që ka përfunduar. Apo me vetë ty apo çysh e pasë me myt faraon apo. Valla kisha lidh me dona, kisha kaput. Do fal gjëse banale me dhim. Ka thënë Allah dhe kur të myt dikon e myt me shembuj. Apo me e vren se nuk është inat, është po është me urtësi, e është me fuqi, është me mundësi, me dobi të shumta. Prandaj pse e ka myt faraon me deti? Pse i the ke i kam lumejt për fundin e Zot? Ani çe pra një lëm po ta çojm për mi kry, unë gjë ndër komplet uja. Shumë thjesht i ka sfiduar Allah xhallahu ala. Ose Abraham apo. Ai me luana u shkuj, fuqishëm apo? Ai fort me luan, me elefanta. Ai fort ani po. Që me një gurin të mes, dvogël apo. Ai ka shku mëne Abraham se i guri ka me myt, kur si ka shku mëne. Po në tuk mu qa, shafitet telefonit për funi, bjen dilli nalt i myt, që se në nështë po, a i ka ra men nëre faraonit, nëre, e qaj deti që të që gjithë të udalë në sabah, me mora ajtë pasë para ti, qaj ka me mytë, a i ka ra men? A i ka ra men faraonit se Musa, qaj që ka përku në faraonit, ja prish natën gjumin, apo, qaj, a ka shku men dhe që kjo ka me mytë? Kor? Që kjo është Muhaimin apëta? Që kur ti ndreq, taman me ta knaqë zemrën nga gjithë aspekta. Edhe mu knaqë kuptim përfundimit, edhe mu knaqë kuptim dobive dhe përfitimeve që marrin njerëzit pe asaj. Andaj Allahu xhallahu ala kur ti din që këto i kontrollon këto sene, i menaxhon këto sene, i udhëheq këto sene, i kanë kontroll, i kanë mbikëqyrje me afate, me mundësi, me dije, me rujtje, me gjitha këto. A nuk e dan?
e don vallahi padyshim. Shtohet dashuria ndaj tij. Shtohet sikur të thash më herët pushimi dhe qetësia. Çdo njeri që dikush i ka u pa drejt, apo i është harru, 3 vjet me kon lëndë dikon harrohet apo 2 vjet më ligje që ka lëndë që plakën, ka lëndë, madje ata ndoshta ta kthejnë drejtsinë mas 5 vjetë. Mirë, po është edhe rregull, se drejtësia e vonuar është zullum. Drejtësia e vonuar është rregull, është pa drejtësi. Nëse e merr drejtsinë mas 5 vjetë, sot kanë akuzuar diçka. Mas 5 vjetë na bën hallat se gabim u kon drejtësia ran në vend. Çfarë drejtësie? Kjo është pa drejtësi, se 5 vjet keni bu pa zullum. Tu më akuzu pa kurrë, ne kjo është pa drejtësi. Çdo gjykim që nuk i jepet në kohën e duhur, në vendin e duhur, çdo vënë mesazh pa drejtësi. Tani veç mshele edhe mos u bën më atë. Sa është dash pimatë me kallzu këtë punë atë. Nëse Allah xhallahu nuk e vënë nga koha e tij, nga vendi i tij, nga i ruan gjithë ato informata dhe ditën e gjykimit sjell dëshmitar për ka që merr mëna njerëz ato. Për mëna ja sjell dorën dëshmitar. Ti ai që e ke marr ti, jo më çfarë ka marr, dorë atë po e kanë marrë çush jo. Apo Allahu Akbar. Muhaimin, ha e bën me dëshmuj çdo sen. Je i sigurt se çdo sen do të kthehet në vendin e vet. Dhe kjo drejtësi e madhe që do të realizohet në dynjë në ahiret. Dhe ky kujdes që mbikëqyrje e vazhdueshme padyshim se e ushqen zemrën besimtar me dashuri të madhe ndaj Allahut subhanahu wa taala. E dyta, do ndëruar që gjithashtu marrim për kësaj është se padyshim kur dim se Allahu xhallahu ala e mbikëqyr çdo sen, e din fillimin e saj, e din zhvillimin e saj, e din fundin e saj. Kjo padyshim duhet të na me ushqy zemrën tonë me mbështetjen e Allahut xhallahu ala. Na më mor sebepet, Allahu e din kur i prish kësaj lutje. Allahu e din se kur bën rrugë dale. Allahu e din kur është ajo që është më e mira. Dhe gjithashtu fakti që gjitha Allahu i mbikëqyr, gjitha Allahu i përcjell, i din fjalët tona, i din a duhet kjo të na bën më të kujdesshëm çka po flasim. Ne nganjëherë bim shembuj që vallahi tu përdor shpesh shembull u devalu. Po e dim ku do më qiu. Po s'më rëndsi ti e din. Andaj më se a jetu e zbatu praktikisht valla. Na sarbim shembull apo për shembull me kamera, apo me ta qit kamerën këtu 24 sa. Çu sillesh ti? Po ani kamera. Po kamera sa kurrë e gjuni gula thën kamerën prishet filmi atje. Nalet rryma memoria se ka marrë çka na kurrë apo. Edhe përzi ruhesh pi saj apo. Ruhesh pi kamerës. Ruhesh pi syrit njerëzve. Ka mundësi me të pa polici, ka bën keq, e korrupton 10 euro, e mshëlim këtë duhe se këna pa, gabim më kon. A ka mundësi me ndodh? A pet ruhesh? Nësa ka mundësi të ka Allahu xhalla me ndodhshot, edhe vëllahu nuk ruhesh. Nuk ruhesh sa kamera në fjalët tua, në sillet tua, nuk ruhesh. Andaj duhet seriozisht me kuptu këtë kur themi Allahu na përcjell, jo ti po di që ja, tamam puna mos më besu që Allah për. Po s'po tham ti më ma konfirmu garesht, apo po derdhe këtë kuptim në pjesë të trupit, apo kallzoja durve, a din që Allahu po të a din. Kallzoj guës të nxjerrë guën se u vë ka vet kur i shpe, e ka kap guën e kanë. A din ai gu që këtë çapo thosh, jetu më shua ti dikun te, ku të më mçuti mu. Sigurisht se ka i Abu Bekri, apo ka i Omer te Abu Bekri, ka gjet para të ngri guën, ka ngat me kap çka u bë. Kon lam rahat. Se çikja është ajo që është do më shkatërruar. E Abu Bekrin. Me gu të kap. Ka pe guën, kafe thuj vetes tani çit. A din që këtë çapo del pe ti Allah po çkruan, a din? A din që këtë regjistruar, a din që Allah ka më pru ty dëshmitar që ke folë çështë. Ha më dash me rrejt smuj. Kallzoj dorë, kallzoj veshët, ke çaj të ngutit, ti ngoca dush. A din që Allah po të shë, po të ndëgjon, sigurisht do të flas me Sami el-Basir, po këtu është mohimi, ai mbikëqyr komplet. Andaj kjo e bëni, padyshim e rrit dozën e kujdesit ndaj fjalëve tona, ndaj veprave tona, ndaj sjelljeve tona, ndaj keq kanë, e bëjmë jetën e kësaj bote. Dhe gjithashtu, pasi një pe emrave të Allahu është el-Muhaimin, dhe Allahu xhallahu ala me këtë emër e ka emërtuar dhe limet i el-Muhaimin. Ka duhet që të reflektojmë edhe në raport me Kur'anin, vëllai respekti pak më të madh. Një lloj nderi pak më të madh, një lloj gëzimi pak më të madh që Allahu xhallahu ala na ka dhëruar me këtë libër. Nga se edhe Allahu xhallahu ala kur flet për librin e tij, shikoj çka thotë në surën Yunus. Në ajetin 57 Allahu xhallahu ala thotë: Ya ayyuhan nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Ky është respekti dhe në disponimi jonë që duhet ta kemi përballë librit të Allahut azza. Qoftë përballë një ajeti,
ço përball një argument të tij, ço përmball një dispozitiv të tij, çka do qoftë për ti. Cila është ajo? Allahu thotë kështu: "Ya ayuha nas", o ju njerëz, të gjithë Allahu drejtohet atë. Ka ja'akum maw'idhatun min rabbikum. U ka ardhur një këshill nga ana e Zotit ju. Allahu po ju këshillon me këtë libër. Gjithashtu wa shifaa'un lima fi sudur. Edhe është shërim për shkakun gjoksa. Këtë bërlogu që grumbull këto, don i gjënohave, i kuptimeve, i bestutnive, i koncepteve, Kurani ta heq këtë. Sa problem. Vezvese kam ta heq Kurani. S'po mundë me kuptu kaderin, ta heq Kurani. Këtë çasi Kurani thotë Ibn Kaim rahimullah kurrë me këto ta heq. Ças ta heq ajeti, më thoshë ja Arab tash ti heqma. Vet, vallahi se s'ka që kush ta heq. Nuk mundet me kon, për shembull, vallahi e lexoj ajetin po dëgjosh këtë, po një fjalë njëon që nguva që shko mos i fjala njëonet me ta heq dilemën. Ajo ty do këtë apëton. Wallahi çdo dilemë, çdo vezvese që nuk e hiq Kur'ani, ajo që ta ka heq deri më tani është falso. Ajo apo të komo kthyer. Nuk kthehen vezveset, nuk kthehen dilemat. Në vend në vetëm atëherë kur në vend ty është ajeti Kur'an mbrojtës. Vjen dilema e shejtanit, këtu është kul huwallahu ahad. Largohet apo. Ama sa është kul huwallahu ahad, është argumenti i Aristotelit se ekziston. S'është edhe e bjen me herat. Nuk qëndron. Shkencëtarisht është vërtetu, shkencëtarisht mas Kur'anit apo. Ne është ajo muhejmin, Allah po të më inalti. E çu guxon me kon shkenca mi Kur'an. Kur'ani s'po mbind, po mbindi një profesor i Francës shkon. Kësë bindje. Sa është kjo bindje? Duhet Kur'ani me të bind, nga sa është muhejmin, ai është më inalti. Andaj Allahu xhallahu ala po thot në Kur'an, shifali me Allah po ilaç. Neve s'po nashnosh. Është ilaç Allah, duhet me kon. E thash se s'tash nosh, ti haloj smut. Ti ki problem. Ti si ti ki dikon defektet e ti është. Ka mos me kon te Kur'ani te fjalë Allah azza xhallahu. Andaj Allah po shifaun lima fi sudur. Krasa që shifa edhe hudan, edhe është udhëzim. Udhëzim. Ndash me kon i udhëzuar me Kur'an veç, te udhëzim s'ka. S'ka te udhëzim. Wa rahmatun lil mu'minin, edhe me mëshirum, nëse me kon rahme për besimtarët apo. E kur e kupton të shiko, me uidha është këshill, porosi, është ilaç, është udhëzim, është mëshirë. Katër të sene i fiton ti pe Kur'an apo. Çad mënat, po hajri inshallah që shi alhamdulillah, çështë ta. Jo, që Allah që ka thënë, kul bi fadlillah, wa bi rahmeti falyafrahu. Atëre, që saj gëzohuni, apëtën. S'ka thonë kur kënë Kur'an gëzohuni, kur ndodhë kja, kur ndodhë aja. Gëzohu, normal më gëzohu kur lidhë mi jo. Po s'ka në vëllë më thonë gëzohu pëse ki fitu, apëtën. Se ta ka instalu këtu një gëzim. Ama gëzohu gëzim të posaqëm, apo, kur të kuptësh një aja që se ke ditë kuptimit dhe më tali, apëtën. Këtu gëzohu. Këtu ka porasi, këtu gëzohu. Se këtu ka mundësi ti mësë më gëzohu. Shiko këtë kërkesë kuranore për më gëzu për bol një ajeti, gëzohu shumë pëse e mora vesh kuptimin e një ajeti. Gëzohu shumë pëse Allah ta mundësej me mësu një sure. Gëzohu shumë, gëzohu shumë. Qështë Allah për febi dhalike, feli e frehu. Me qëtale të gëzohën ata. Qësari të gëzohën ata musliman. Qësari kemi të se gëzise, nuk është banale, vallaj që me sjellë punë dynja lokët, a gëzohësh kur fitan 1 milionera, që pa gëzohë tash një ajeti. Dhe kur kanë me pru kësi shambush, e gëzosh me pru shambull me dunja, e tali qështu gëzoh, le të i kalojmë, por e të kjo shambull, po kategori pak ma poshtë njerëz, në fillim janë, a njëri gjithë mëndë ka pas dunjan, është normal ati me afru ka pak me deve, dikujt Mercedes, mi pa na gjithë mund këna me konë qëtë nivele? A tu të na gjithë më pru shambull, a gëzosh, ta shtë qështë me të bindë që qështë më kësu me Kur'an, për shambull, a gëzosh me fitu qëta është 100 milioner, po vëlla gëzona, e qështu gëzoh me Kur'an, për shambull, këtë me konë të kundër ta. E kundër me kon. Veç fanet e kur thuhet ajeti ti me kon i gatshëm, nivelin e duhur të gatshmërisë, edhe i programuar se duhet më gëzu, pa pru shembuj ansor dunia llokut Allah, hiç pa pas nevojë se ti e din çfarë begati është kjo, çfarë mirësi është kjo. Nëse sot duhet muslimani më moj ders, sa mirë është më me ngu Kur'an. Me ngu kuptim të sa ani sa sevap, ani sa mirë, për shembull si shembull të tjerë çfarë dunia llokut që ato zvlen me kon krahasim me Kur'anin Kur'an. Pra kjo është fazë te kalohet, sa i shembujt mbesin, po një kategori njerëzve. Kategoria, tash pejgamberi që ka pru, për shembull Abu Bekr të shembuj, a din sa mirë me dhon fisabilillah, për shembull si me ton, ka thonë, ka Allahu pa të mend dhe li yukridullah, kush jep Allah më ia kthy. Apo çka është, e kemi mjaftuar me çaj ara, po lip çapo ti dhon. S'ka shembuj, a din sa mirë me të hapet ti. Këto janë çështje që mërej me dunjasë, me xhenet, jo është njëri. Me dunja do të më koni fazë nganjëre e te kaluam.
që me konë një gëzim më i posaçëm. Apo jo që i gëzohemi na parave, autoritetit e epsheve tjera, apo me konë kjo një fazë tash e te kalume. Dhe tash është do me të kaluar që çdo të gëzimi, tash jo, kjo është e posaçme. Është e posaçme gëzimi me ajet, gëzimi me Kur'an është komplet tjetër. Dhe Allah thotë fe bidhalika falyafrahu. Kësaj të gëzohen. Pastaj thot huwa khairun. Ky gëzim. Ky kuptim, khairun ka orë pashume. Është më e mirë. Sa është i arab më e mirë? S'ne paramet sa është më e mirë. Më e mirë se çka? Mimma yajma'un. Është më e dobishme, më e mirë për ta se krejt ata që ka grumbullojnë. Që grumbullon të tjedin, që mbledhin këtë dunje. Këtë që ka të mbledhësh këtë dunje, Allahu po thotë edhe i gëzuar kësaj mbledhje, nëse është halal gëzoju s'prish punë, me i po të gëzuarit që duhesh me e përjetu, kur të mësojsh një ajet kuranor, kur të mësojsh një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur të mësojsh një kuptim, një meditim, një tefsir të një ajeti, duhet me qenë pa krahasueshëm me gëzimin që ke përjetu përballë asaj që ke grumbulluar. Që kjo është el muhaimin. Apo muhaimin, Kurani është muhaimin në këtë kuptim. Sa Allah ka thënë muhaimin alej, më i lartë. Fahkum, mas si ka muhaimin, a është më i madh? E gjyka për me të. Mos e lën normal, mas nolë të kanë në Kur'an këto, çore. S'ka më të. I dhënohet me aqit terlemën me Kur'an. Zban Kur'ani. Ndërsa ai çet veprimet e tij, ai çet gjykimet e tij, mendimet këtë me Kur'anin ato. Ato bën me çit me Kur'an. Ma mërmenja mu, mduket mu, mënej që ma mirë, këto bën me qitë mi Kur'an, po, e nuk bën me qitë një palom mi Kur'an, bën qysh, këto e në kundërshtime që bina, po. Allah, s'ka kërku, po, duhet me respektu Kur'anin edhe në kuptim ti si mushaf, si liber. Ma di ulemat ka thonë që nuk bën me a këthy kompë në ato, se nuk ka respekt. Nuk ka respekt. E disa se në nështë adikurat, ku ka hadith që s'bën me këthy kompë ka kibla? Dësa s'ka në, po, hadith dhe bedë, s'pon që është haram. Mirë po, kibla, detimi ku këthen të iftyrën tonë, Kur'anin që të ka, i ka qitë kom ka Kur'anin atje. Hajtë një hadith që s'bëm me këthi kom ka Kur'anin. A ka në me të pru hadith ajet që s'bëm me këthi kom ka Kur'anin? Ty kom me të këthi ka ftyra. A ka hadith që s'bëm me këthi kom ka ftyra? S'ka, a knaqër, s'ka argument. Hajtë ka zëm një argument që s'bëm me qitë kom ka ftyra jetë. S'ka hadith. Mirë po, respekti përgjithshëm në kupton që kënë kërët edep që të të me muslimani. A ne du më thonë që jëndësa respekte që duhet me respektu, mirë, po respekti maksimal dhe më i rëndësishëm që e kërkojmë nga Kurani, që e kërkojmë për vetës tonë përballë Kuranit është të gjykuarit me të, të pranuarit e tij si gjykatës. Qoftë kur ai gjykon për një kuptim se që kjo është kuptimi i tij, mur fund. Kur gjykon se kjo është e mirë, kur gjykon se kjo është e keqe. Kjo është gjykimi. Dhe gjithashtu të gjykuarit me të, mes vete, mes neve, në familjet tona, në vete, kudo qoftë, të sillim gjykimin e Kur'ani në jetën tonë, nga se kjo është kuptimi i fjalës së Allahut se ky është Kur'an muhaimin alej. Ky Kur'an është mbizotnues. Ky Kur'an është gjithashtu mbikëqyrës i juve. Apo ndash me ditë a e ki mirë, qyra nalt. Vetë ata. Ai të ka dhënë a ki mirë. Ai mbikëqyr fjalët e juve, ai mbikëqyr në veprat e juve. Dhe ky Kur'an është gjithashtu edhe dëshmitar kundër juve ditën e gjykimit. Nga se sa njerëz ditën e gjykimit kanë thonë ma ja'ana min bashir wala ndi kurs na ka ardhur. Kon po na se kem që na ka thonë që do të më fal. Na po kon se kem. Se po na më na ka dhënë dikush na qysh ja. Allah thotë çka dëshmitari. Korona e ka pa çtë në herë. A çu kjo kona po çu në raftë kanë mojt. E po dosh me qit në tavolin, jo në raftë. Me gjyku me të dhe me tu me të. Andaj dëshmitari çdo kujt. Për dikon dëshmon për të mirë, e për dikon dëshmon për të keq. Apo për dikon dëshmon se ja rab natës lekë të më lezu mu, e ditën u lodh këtu tu punu me mu, apo ky dëshmitari i mirë Kurani për të. E për dikon dëshmon keq, sikurse edhe ankohet i dërguari sosëm se njerëzit e kanë braktis Kur'anin, apo kurse ka qelas, kurse lexon, ka harru kur e ka lezu, apo faqen e mbrapa në Kur'an. Madje disa njerëz fatkeqësisht kanë prirë që edhe në këtë drejtim bëjnë edhe polemika të pabaza. Po lexojnë Kur'an, namaz, Fatiha ose Kur'ana. Sta më mëse që ky respekt ndaj Kur'anit që më mjafton me Fatiha në namaz, ti vazhdo. Po më nëse kjo është respekt turp me përmend se po respektoj Kur'anin në namaz, po nëse mos lezosh Kur'an në namaz, çka kemi lezu? Është më pa u fal krejt. Andaj duhet më qenë një rregull i caktuar i musliman, një verd i caktuar që muslimani vazhdimisht e lexon Kur'anin gjatë ditës së tij. Jo në sezona caktuar, në situata caktuar, po çdo ditë. Nëse dan me kon
ai që jeton me Kur'an, nëse don me kon ai që vdes me Kur'an, edhe nëse don me kon ai që ringjallë nesër se Kur'ani të dëshmitar i tij. Ana sikur që u kam thënë dhe më të apo i do fund kur ka qenë duke vdek baba i Thabit al-Bunani rahimahullah. Thabit al-Bunani ka qenë nxënës i Anas ibn Malik. Edhe Anas ibn Malik ka thonë: "Law ra'aka Rasulullah la ahabbak." Me të pa pejgamberin të kish dashur. Anas i ka thonë Thabit ka qenë njëri devotshëm. Baba i tij ka qenë duke vdek. Unë të vdekës i ka thonë La ilaha illallah. Ka Thabit al-Bunani duke e këshillu babën thonë La ilaha illallah. Dikur i ka thonë o birim, a bën mos më përzi? Se jetu më pështil se ana fi al-wird as-sadis. Unë jam herën e 6 ka bëj hatmën. Jetu më pështil surën. Apo shikoj subhanallahu, tu dek, tu e përfunduar virdin e Kuranit atë. Tu don shpirt është apo pa përfundon çka ka atë. Madje ka përmend Sheikh Muhammad Hasani Allah e rujt, në rast vërtet që ka ndodhur, e kemi dëgjuar me siguri, po me vërtet këto raste janë konkret që na duhet mi prek këto raste. Po një shok të vjetin mjek që ka qenë. Thot kam pa diçka këto ditë që kur një tem s'ka pa. Ka ardhur njëri më operuar nga zemra. Apo dhe i kemi thënë do të zgjat operacioni 4 orë. Tha i pikën lotët. Tha mos tot jam, miq, mos tot se inshallah nuk kam mënuar që po kanë për shkak se 4 saat i pim, Allah le ma qohet mu. Kanë vallahi nuk po kaj 4 saat apo, po 4 saat mu mik gjuzi i ditës apo. Apo në anestezion e ka pa kur strana unë me fillu me lezu Kur'an apo. Tani kur fillon me lezu Kur'an tani ju vendon çka ka mos filloni me një herë pa filluar me lezu Kur'an apo. Thot betohet në Allah na ky mjeku i tregon Muhammed Hasan apo. Thot ka filluar me lezu virdin e tij që ka ditor apo. Thot kena vendos anestezion, e kena bëu operacion, vazhdimisht ka lezu Kur'an apo. Edhe i pit ka do nën ndikimin e anestezion ka lezu Kur'an apo. E ky që nën ndikim lezon Kur'an, çata mëna kur ti vjen deka, e lezon Kur'an ka çfarë thot? Ai që jeton me këtë Kur'an, Allah ja mundson në momentin kur ma kritike me shqiptu shahadetin, me shqiptu fjalën Allah xhallahu ala, me thon subhanallah, la ilaha me luftu me Kur'an, mi pa që se ka dorë, se përmend kur nuk e ka para veti, se ka muhejmin, se ka mbizotnues Kur'an, ka diçka mi veti tjetër. Atë pa dyshim se në rastet kur duhet me shqiptu Kur'an se ka këtë mundësi apo. Ka se privohet nga kjo mirësi e madhe që Allah xhallahu ala i ka ndëruar rrobat e tij apo. Në kjo është ajo që patëm mundësi edhe më kohës me thon nga është ofruar kuadrikës që ta themi për çështën dhe emri Allahut El Muhejmin dhe gjithashtu ajo që Allah e ka përmendur se libri i tij është El Muhejmin. Allahu na lutë që na ushqen zemrat tona me iman, na mundson që të flasim dhe veprojmë ato që Allah është i kënaqur, na bashkon në punë të mira në këtë dunjë dhe të na bën që dalim faqebar për Allah yawmul qiyamah. Allah e shpëlbet sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman kathira.